vaksinën Pfizer. Në rregull, në fare pak minuta regjia na ndihmon me këtë pjesë. Unë për ta shpjeguar atë se çka po flasim, po e lexoj atë se çka keni sqaruar ju. Në videot e mëparshme me mikroskop e sqaruam se në vaksinat COVID-19 ka element të mikrochipave. Tani secila pajisje teknologjike bart një chip, qoftë laptop, tablet, desktop, telefon celular, vetur, enlarse apo e tjerë. Secili chip ka emrin e tij identifikues që quhet MAC adresa. Kjo MAC adres mund të regjistrohet edhe më vonë pas instalimit të një pajisje. Njëjtë është vepruar edhe me vaksinat COVID. Secila dozë e vaksinës ka pasur mikrochip, me injektimin e atij mikrochipi në trupin e personit, ai tani më është vendosur në një pajisje, derisa pajisja elektronike mund të ketë emra të ndryshëm, siç e keni quajtur ju Nokia, Samsung e Apple, dhe pajisja njeri mund në këtë rast të ketë emrin Arjanit Slamniku, ashtu siç keni shkruar, apo siç e kemi ne kartën e vaksinës, i keni referuar ministrës Nagafci, tani me ajo në komunikim elektronik nuk identifikohet me emrin e pajisjes, por me MAC adresën e çipit i cili është një kod, një shifër cilën e keni vënë. Pra antena valeve 5G e posaçërisht lancimi i 6G do të identifikoj pajisjen Arbrije Nagafci me identitetin e çipit të instaluar në trupin tuaj me numër, një shifër që është për cilën nuk po e lexoj, dhe kjo do ju duket fantazia po imagjinat. Në çka janë të faktuara në një video cila është dhënë në rrjetet sociale, kur e dim se shpesh herë Arjanit unë nuk po them se këto nuk qëndrojnë, sepse unë nuk kam fakte ti provoj ose ti demantoj, mirë po jetojmë në një botë kur fake news është në lulëzim e sipër, lajme, inteligjencë artificiale, po sjell gjithçka, ne thjesht po kërkojmë të sqarojmë këto që po i thani jo, nuk po ju gjykojmë nëse ju jeni në drejtë ose jo. Absolutisht, unë të falenderoj mas pari për ftesën që më ke bo, është nder edhe respekt edhe për televizionin e juaj, që të më thonë jam pjesë tasht e spjegimit të kësaj ngjarje, që ngjarje e cila nuk ju është spjeguar askujt nga të vaksinuarit. Si ka mundësi, linë pyetja tjetër hipotetike, si ka mundësi që për 6 muaj rresht, tash po hymë në muajin e 7, nga dhjetori e deri më ditët e sotme, çdo ditë të mbahen protesta masive nëpër Serbi, nëpër qytetet më të mëdha të Serbisë. Ne po e shohim pak a shumë edhe videon teksa po flet ti, po e shohim këto shpjegimet, meqense se është në gjuhën angleze, nuk e di nëse do ishte krejt e rrugës ta edhe ta japim përmes audios. Po i lexojmë titrat, teksa ne po flasim. Mirë po, Arjan, na trego si mund të funksionoj, për çfarë sy është injektuar, çka supozohet ndodh, meqense po thoni se diçka e tillë është tashmë në trupin atyre që janë vaksinuar. Unë deshta masi veç e pat dëshminë dhe faktin shkencor, sot më konspirativ, se është shkenca ka folur aty në atë video, do të thesha në fjalë, është mikroskopi i cili i ka pasqyru të gjitha ato çaj pam, dhe vazhdoj tek Beogradi dhe Serbia. Ma gjeni mu në aspektin në histori, në do një shtet diku ku qytetarët për 6 muaj rresht çdo ditë kanë protestuar në rrugët e qyteteve më të mëdha. Vetëm një rast. E cila është kjo lidhshmëria? Po thoni që prej tash arrin të dirigjohen nga dikush? Lidhshmëria është kjo, se ata microchip që i pat ju në video, ata e ka një MAC adres. Në kohën e pandemisë COVID-19, kryesisht dhe specifikisht studentët dhe stafi akademik është detyruar me i marë vakcinat. Pra, as në provime, as ligjerata, as në regjistrim të fakulteteve nuk kanë lejuar pa kartel të vaksinave. Dhe pikrisht, këta student sot në Beograd dhe në për Serbi i bëjnë protestat masive në për rrugë për 6 muaj ditë rresht. Mundën me qenë 1 muaj, mundën me qenë edhe 2 muaj, edhe me pagesa, edhe me beneficion, po 6 muaj ditë rresht, me nejtë rrugëve,
me protestu, edhe me sorollat sa në atë qytet, sa në këtë qytet, kjo po ndodhë vetëm në Serbi dhe deri sot askund në botë nuk ka ndodhë kështu. Dhe kjo është si shkak i kontrollit të frekuencave trupore përmes antenave 5G në ulljen apo ngritjen e frekuencave trupore. Ma tregoni faktin tjetër, si ka mundësi që në Serbi janë kaq të dhunshëm dhe masovikisht në protesta kundër qeverisë, derisa në Kosovë kush nuk livrit, komën se qënë. Është ngrit çmimi i rrymës, sot Ministri të Bujqësisë kanë hyrë policia për bashkëpisje. Urdhoni? Ai ligji ka qenë pothuajse edhe tek ne i njëjtë, edhe në Kosovë kemi marrë vaksinat. Po diçka s'është në rregull me Kosovë dhe me Serbi tek këte situatat që po ndodhin edhe në Serbi edhe në Kosovë. Atje protestuan, këtu fjet gjithë. Pra, këtu është manipulimi me frekuenca trupore. Atje e kanë bën ngritjen e frekuencave trupore për me shkaktu trazira sa më shumë, sepse situata politike kush e ka bo? Po. Me bo me dit emnin, pa ta thonë se lo. Mirë, çka mendon se do ndodh tutje? Qata që kanë shty agendën e vakcinimit, janë globalistët, e keni të cekur në librin tim të fundit,